Këta shurmisht të emisionit Kolaj Javor, e koha që t'jemi se bashku në fundjavë, si zakonisht për të prezentuar për mbledhje në emisioneve dhe tematikave të ndryshme të cilët janë realizuar gjatë javës. E ne do të fillojmë si zakonisht për e ditës së hënë për të prezentuar përmbledhjet. Allahu është zgjidhje dhënësi për këtë emër të Zotit Fuqiplot, foli hojgjën Israma, të hënën mbrëma në emisionin e drejt për drejt, kjo është Zotim. Ndërsa për këshillat e Muhamedit alayhi salam për shfrytëzimin e pesë gjërave para pesë të tjerave, ka folur Hoxh Mustafa Tërniçi gjatë emisionit Urtësit Profetike. Si e bëzidhi Allah o zhjallë? Një mënyr e dhenjes e zhjidhive është gjykimi. Allah o ka gjykuar për disa gjera caktuara dhe për disa respektoj gjykimi i Allahot ne gjithë mund bëjmë zidhje, ne gjithë mund i gjimë portët e hapëra për të ecur tutje, për të zhvilluar. Sarë nuk e pranojmë gjykimin e Allahot të barë e ne realisht shkaktojmë probleme, kriza, mbyllim, mbyllim mundësi, mbyllim komunikimin të në me zvete, shkaktojmë probleme, e kështë më radhë. Dhe Allahot gjellë ka gjykuar për shumë gjëra për shambullin nga ato që Allah ka gjikuar që në shumëta, është se për të shtuar jetën këtë botë dhe për të të shëguar gjeneratat dhe për të mundësua në dërtimi kësaj toke dhe për të garantuar lidhjet mes njerëzve, kërkohet qifti, mashkulli dhe femra. Kështu fillaj kë jetë, kështu Allah u gjikaj, Allah u gjikaj për ta krijuar Ademin alayhis salam. Allahu gjykoi për ta krijuar Hawan alayha salam. Dhe pastaj me bashkimin me tyre dolën gjenerata e gjenerata dhe u ndërtua toka. Dhe mbi bazën e këti raporti bashkëshortor realisht ndërtohen të gjithë gjitha raportet tjera, nga se pa këtë raport bashkëshortor nuk ekziston raporti tjetër pastaj as vëlla as motër nuk e gjithëzën pastaj edhe aje që ndërtu në bëj këtë, as teza, as hal, as agj, as daj. E kështu më ratë, a gjitha raportet tona në këtë dunja, rani është ndërtu bazën e raportet filastar, mi bazën e një lidhje mes një buri dhe një gruaje. Dhe Allah është gjëllora ka bërë zidhje për raportet tona me zvete, duke filluar që këto raportet në tonë bëj bashkimin mes burit dhe gruajës. Kjo është zgjidhje. Po nuk funksion as një halk e kësë lidhje në qovë se realisht halk ka parësht inexistence, burë dhe gruja. Dhe thalë ka po zgjidhje. Por kur njerët nuk e dojnë kësë zgjidhje dhe punën kundër kësë zgjidhje, kanë më baloqë me qërgullime. Kanë më baloqë me probleme. Kanë më baloqë me shumë të lashe që realisht kanë më arë situata që kanë më njështu problemet edhe ma tepër dhe nuk do gjenë zhidhje farë. Nuk ka zhidhje kjo, nuk ka zhidhje kjo. Gjështë të Allahu që të varë, këtë të nëruar, nga kuptimit emë të elfetashtë, dhe se Allahu që leo alë të bënë zhidhje në problemet tjera kur ki. Bënë zhidhje. Thash, mund të kesh borqe, mund të kesh një dështim biznes, mund të kesh një vërstërsin mësim, të mbyllë dyrt, e shë që nuk ka zhidhje, drejtoju zhidhje dhe nësit. Allahu të azogjallë, po të jepë mundin të nga perspektiva jote, nga aftësitë e tue, jepë mundin të që të bërzidhja, gjithë mund, duke kërkuar në dihme në Allahot, gjithë duke kërkuar zidhe nga Allah a Zogjel, dhe zidhe e gjithë të Kurani. E filon për hadithin e tipi për i gamberi alihi salatu e selam duke thënë shëba abake këbële haramik, rinin tënde ndë për para pleqërisë se ka përmendur dy gjërat të kundërta, ta, rinin dhe pleqerin. Për të tërhequr vëmëndjen, duke thënë, o njëri, ti nuk do t'jesh gjithmon i ri, o njëri, ti nuk do t'jesh gjithmon i fuqishëm, o njëri, ti nuk do t'jesh gjithmon aji njëri që do të, do të ndjej do më thonë, Ky njeri nuk plaket, ky njeri nuk smuret, ky njeri nuk do të ketë probleme, ky njeri koha nuk ecën me të. Ky do të jetë gjithmonë i till. Jo. Ti lindë për të jetuar dhe jetesa do të çojë në vdekje dhe vdekja është ndrimi i jetës nga jeta e kësaj bote në ditën e gjykimit që do të thotë çdo fillim ka një mbarim por mbarimi nuk është si fillimi ashtu si kur fillimi nuk është si mbarimi që do të thotë ishe i vogël u rrite u bëre i ri pastaj u burrorove pastaj pas do të thonë të erdhë erdhën etapat e tjera dhe erdhe, pa shmangshëm do të shkosh drejt pleqërisë sado i fort qofsh mos u mashtro sa do i ri qofsh, mos u mashtro, sa do e, e, i pushtet të të duket, të do duket vetja, me se një dit edhe ti do plakesh, me se një dit edhe ti do të biesh nga forca jote, me se një dit nuk do t'jesh më i ri, me se një dit nuk do t'jen më këto rëthana të njëta. Andaj, pejgamberi Alihi Sala Selam, fillimisht e tërhejgjë vë mëndjen e besimtarit, vë mëndjen e muslimarit në këtë form, për, që në fund të tregoj vetëm t'i qka, shfrytëzoj e rinin, për gjërat e halalit dhe shfrytëzoi rinin për gjërat më të rëndësishme, sepse shumë prej njerëzve e lidhin çështën vetëm me halalin dhe me haramin. që do të thotë, un nuk jam duke bërë gjunahe. Un nuk jam duke bërë gjëra të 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 thonë, të ulta. Un nuk jam duke bërë gjëra të cilat nuk nuk e meriton besimtari të merret me to në aspektin e padrejtisë, zullumit, gjunahut e kështu me radhë. Gjithçka që jam duke bërë është halal. Jam plotësisht dakord ti i halalit alhamdulillah, por a mjafton vetëm me kaq? Halali shumë i gjerë dhe jeta është shumë e shkurtër dhe rinia jote është akoma më e shkurtër, që do të thotë, brenda ciklit të halalit, brenda kufive të halalit, ti a je përqendruar në çështjet më të rëndësishme? Shfrytëzo kohën e lirë përpara se të vijë ty, e koha e zën ose më mirë ajo kohë që do të do të bëj ty Mos kesh më ato hapësira dhe mundësi si kur kisha më parë. Sa është i ri njeriu, ë sa është në etapat fillestare të jetës së tij, kur është fëmijë, rritet bëhet i ri ekshmarrat, sa është i gjallë fizikisht, sa është i shëndosh fizikisht, sa është i fortë fizikisht, ë mashtrohet. Dhe mendon se koha është e njëjta. Pra dielli lind dhe perëndon por dita që shkoj nuk thehet më. Në procesin, do më thonë, fizik, ku ne kërë shikojmë kështu është, është i një t'i djelë. Janë të njëtët reze, janë të njëtët minuta, është i njëti është e njëjta lindje, është i njëjti perëndim dhe është e njëjta ditë dhe është e njëjta natë, kështu në pamje kur e shikojmë. Të njëjtat janë ditët. Por mos harrojmë që ajo ditë që shkoi nuk vjen më. Por fëmijët kanë vazhduar të flasin edhe këtë javë në gjati Shabani dhe Hoxh Fadil Musliu në emisionin Trajtime dhe Zgjidhje Profetike. Ata këtë herë janë dalur të çështja më e rëndësishme, që është edukimi i fëmijëve. Dërsa për hadithin e mbështetjes tek Zoti në çdo kohë ka folur Hoxh Ahmed Kalaja në emisionin 40 hadithe të Imam Neveviut. Mm kanë thonë djetarët islam, duhet me fillu njëri prej vetës e vetë. Këtu kanë përshëllim prej vetës, prindrit, babalarët edhe nanat, ata duhet në rrallë të parë të kenë që ka t'ju afrojnë fmive të tyre. Sepse një babë edhe një nanë që nuk ka edukat të vetën, që nuk i din ato normat e moralit islam, apo nuk i din parimet e moralit islam, regullat e një mëstimani në shoqëri, a i nuk mund të ju afroj fëmijëve di të veçan të kur vet a i nuk i posedon ato. Sepse, kanë thonë, a i që nuk ka, nuk ka shfarë dhe të jep ty, a i që nuk ka për vete. Po nëse prindit vetë janë të pajisën me këto uh, norma, me këto regullat të moralit, të etikës, të edukatës islame, atëherë shtrohet nevoja urgjente, urgjente që ato të transferojnë të bartin të këfëmit e tyre. Një modeli ma i gjallë dhe ma i freskët, kur ata jenë shumë të vegjel, është kush nana edhe baba. Këta jenë model i gjallë. Kjo është shembuli ma i mirë që mund të afrohet të fmive, kush nana edhe baba. Dhe në psikologjinë e fmive, dhe resë ata kur fillojnë veç me u pjekë, po. veç kur i afrohen fazës e pubertetit, apo ma mi me thonë, dheri ka mosha 10-11 djeqare, modeli më i përkryer për ta. Për ta është nana edhe baba. Mund me më thënë nana dështake, mund të më thënë baba dështak, në punë, në studime, në familje, në shësi, po për, për ta është nana më e mirë dhe baba më i mirë. Për ata fëmijët e vegjël e ke pa kush do qymer, ata të çojë merr, ata janë të harreshëm disponum. A më kore, shef në omen e vetë, me cindra nana ka në qyteta, po në fshat, a i veste nana e vetë që kanë. Mi qka është mirë e qka është keqë, kur janë të veqër, me i të regu është halal edhe qka është haram. Allah e në më rritë, nuk me thonë familje intelektuale të ngritur fetarisht, po do gjona i kumë ditë që është haram. Haram, o konë me qunë shpe, di shkate me gjedi, konë me marë me qunë shpe. Së kemi gudzu, po në edhe në rrugë ke gjedi, le, po për mërë diku që ti mëse ben shpe. Haram është. Por alkoholin një që në kanë haram, po haram e me prik, shishat, edhe jam rrit, jam rrit me atë kultur, e që kam qenë fetar, së kom ditë shumë, po nuk banë të ishin me prek, asë me kom se prek shumë, jo banë me prek, banë edhe me largu me qinë shport, të të shishin e birës, po me një fanatizm, të mirë fillt, në kanë edukue, sa që në njëri nëse në fshatin ton, apo në qytetin ton, ka pi alkohol, është konsideru njëri më i prishër. Profeti a.s. mi tha, o djalosh, unë do të mësoj disa fjalë, mësoj dhe mbaj mend se do të duhen për gjithë jetën. Ruaje fen dhe besimin në Zot, pra nga çdo gjë që mund ta gërvishë atë, të të ruaj ty Zoti. ë uh, Ruaje dhe besimin se Zoti do ta gjesh gjithmonë pranë vetes tënde. Nëse kërko, kërko prej Zotit. Nëse do mbrojtje, atë kërkoje prej Zotit. Birim, dije dhe mësoje se nëse gjithë bota do të bashkojë bashkë për të ta bërë një të mirë, nuk do të mund ta bën ta të mirë nëse Zoti nuk e ka shkruar për ty dhe dije se nëse gjithë bota do të mlidhej ty të dëmtonte diçka që Zoti nuk e ka shkruar për ty, nuk do të dëmtonin kurr. Pena është ngritur nga regjistri i Lauhi Mahfudhit dhe boja është tharë. Pra nuk ka më ndryshim të asaj që është shkruar në Lauhi Mahfudh. Pra ne jemi në mbikëqyrën e Zotit, në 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 e Zotit dhe se çdo gjë që ndodh në jetën e kësaj bote është e ditur, e planifikuar, e dëshiruar nga i Madhi Zot. Fitoria vjen me durimin dhe dije se çfarë të ka ndodhur ose çfarë të ka goditur nuk kishte se si të mos godiste, pra që mos ndodhte dhe çfarë nuk të ka goditur, nuk të ka ndodhur, nuk kishte se si të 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 ndodhë dhe edhe kjo pra ka të bëjmë atë kaderin dhe dorëzimin për para kaderit Zotit. Pra, nëse të ndodhë diçka, është e pa mundur që mos të ndodhë dhe, po nëse nuk ka ardhë diçka, është e pa mundur që të vinte. Transmetimi që ne përmendëm është tek imam të rrimi dhe kjo është i njohëri, por ka dhe një shtojtë si se thate dhe ju, transmetim tjetër që thot, Uh, ruaj e pra fejnë dhe besimin nga shdoj gjithë që e gërvish se Zotin do të gjithë gjithë monë para vetës tëndë. Transmetimi lartë ishte uh, do të gjithë Zotin uh, Tu to dhahe ke njëti kuptim është apërsisht dije se ajo që të ka ndodhur nuk kishte si, se si mos ndodhte dhe ajo që të ka ndodhur nuk kishte se si të ndodhte dije se fitoria vjen me durimin dhe se lehtësimi vjen me vështirësinë dhe se zgjerimi i çështjeve do të vi në momentin që janë ngushtuar përveç dorëzimit përpara asaj që ka shkruar Zoti dhe qetësisë në atë që neve na ndodh në jetë, na jep edhe një sinjal që njeriu asnjëherë nuk do të jetë pesimist përball një momenti apo një fakti në jetë që ai mund të jetë në vështirësi apo duket sikur nuk po merr atë që duhet apo duket sikur ato gjërat janë ngushtuar në ekstrem të ska dritë për të, për të parë se çfarë po ndodh dhe kemi atë orientimin për durimin, pra nuk mund të ketë fitore nëse nuk ka durim nuk mund të ketë nga të njim që ose mund nga të durimi. Deri sa javën e kaluar e kuptuam se qëfar është një hojgjë produktiv, këte javë patëm e misionin e radhës ku hojgjë Mohamed Dërmaku të se kush janë gjematlin të vërtet të zelëshëm në shoshri. Nërsa emisionin morali të dërguarve, filluam ta transmitojmë po të mërkurën pre orës 20.30 dhe me hoxhën e nes Goga i cili do të shpalos çdo javë shembuj më të mirë të dërguarve të Zotit. Ne kur shkojmë në xhami shkojmë për një qëllim më festik që është falja e namazit. Po. Oh. Nuk mund të themi se atje nuk mund bëhen edhe ibadete dhe adhurime të tjera siç është leximi i Kuranit dhe kri çndrimi në xhami e tjera, por në esencë xhamit janë por për t'u drejtuar, për t'ju, drejtu, tju lut Allah me formën me, me të veçantë që është falja e namazit. I oh. bie se me faljen e namazit eh që është peshkuh në ditë, eh është qëllimi pse ndërtohen në fakt xhamit. Kjo i bie se ne këndojmë Kur'anin në xhami, por nuk është se e, ndërtojmë xhamin për të këndur Kur'anin. Pra, por të, nëse nuk dalim mu falë aty, nëse nuk ka gjemat dhe namazet të organizuara që falë me gjemat, i bjese në farë nuk i ndërtojmë gjamit. Pra, nëse ledzojmë kuran, në ledzojmë atër në shtëpit tona. Nëse bëjmë dhekër, bëjmë në shtëpit tona. E, të mundohë që e, të jetë i përpekt për farëzën për cilën ka shku në kuptimin, pra, të mos bëj muhabet me dikën gjersat po e imamit është dëjtuar, po do të thënë në xhamatin dhe më tek mbi filozof ndërka këtu akoma merret me biseda me me tjert ose pastaj teknologjinë, të mos i pengoj të tjert me telefonin e tij. As pa tër, nëse ai duhet të mos e shkjučë telefonin, eh të paktën të paktën ta lë në heshtje. E pse po them të paktën, më mirë s'ta të shkyq tërsisht, se e, edhe po, nëse pengoj, nuk, nëse, po, edhe vetë mos të pengohet, mm -hmm. sepse në heqje në këtë asë nuk i pengon të tjerë, por pengohet vetë. Po. Nga njëherë, edhe të tjerë t'i pengon, pengohet, në pësër është në, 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 në heqje, sepse ajë vibrimi që është, vibratori disa telefonë është ta po. që i, i theksu shumë, sa që është një zile në vetë, ta quajmë. Mm -hmm. Njerëzit fillojnë pastaj, sidomos në vendet e, tona, po e thëmë në po. vendet tona, këtë trend është edhe në botën islame, E, ku përkushtimi ndaj fesë nuk është i njëjtë ndaj nga të gjithë xhamatlit ta mm -hmm. Edhe jo rrjedh jo jo pra disa i quajmë si të përkushtuar të dhën pas fesë, e disa janë musliman me emra. Edhe e, është interesant tash ky dallim vetvetë ju bëhet në në një mënyrë apo tjetër çdo musliman në Kosovë është xhamatli përveç pra hoxha që mund të jetë pristë të tyrë. Mirë po, ka pëllët njerë që kur e dëgjohen këtë hjalin time nuk nuk e pranojnë, thotë unë në gjemat një. Musimanet në brendi janë duke përjetu një disfat të brendshme, nëse mund të shprehem kështu, nga fakti se musimanet sot kanë një, kanë një ngecje në aspektin e mirë dhe edukatës së mirë Dhe kjo shijet në të gjitha shtresat, madje, madje, ndo një herë edhe të kë ajo kategoria e njerëzve të cilët bajnë përpjekje të jenë dhe e konsiderojnë vetën që janë fetar, ndoshta edhe të kjo kategoria e njerëzve shohim e, kriza momentale të apo edhe shohim sjellje jo korrekte të cilat nuk janë kompatibile, nuk janë në përputhshmëri dhe nuk janë në harmoni me ato kodet e etikës dhe moralit islam, akhlakut islam. Në mesin e atyre mekanizmave dhe në mesin e atyre metodave, pa dyshim është edhe njohja e biografive dhe njerëzve të cilët janë shëmbëltyr. Në kur ne kemi rastin të ledzojmë për biografit e atyre njerëzve që kanë qenë shëmbëltyr dhe konsiderohen dhe pranohen për njerëzve si shëmbëltyr dhe yrnek, sigurisht se ledzimi dhe shpërfaqja e vlerave dhe biografive dhe civive të këtyre njerëzve neve në andihmën dhe kontribuan në këtë kapitull dhe në procesin tonë. Në të të kemi të bojme një proces i cili proces ka të bojme edukimin, ndërsa procesi si proces i cili ka të bëjë me edukimin, neve po na intereson në këtë rast në mënyrë të veçantë kapitulli i edukimit i cili ka të bëjë me e, edukimin mbi moralin dhe etiken e të dërguarve të Allahut. Lidhja e moralit me imanin dhe besimin e drejtë në Allahun fuqiplot është lidhje shumë e afërt dhe shumë e ngushtë. Apo thënë ndryshe, morali dhe mirësjellja buron nga besimi i drejtë në Allahun subhanahu wa taala dhe mirësjellja dhe morali është kërkesë e imanit dhe besimit të drejtë në Allahun subhanahu wa taala. Në radhë të parë, si argumenti i parë është se Allahu fuqiplot e cilson dhe e vlerëson jashtëzakonisht shumë moralin e të dërguarit tonë Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, si që e kemi e, kaptinen kalem. Ajeti katërt, Allahu i madrishem, thotë, wa inna kala ala khuluqin azim. Me të vërtet, ti o Muhammed kërritur gradën dhe shkallën më të lartë të moralit, të edukatës, të mirësijeljes, të etikës dhe të akhlakut islam. Për nevojen që ka shoqëria për sportin dhe zhvillimin e ti është folur në emisionin kënd vështrim me Lira Demin dhe tëftuarin e ti Afrim Bilalin. Ndërsa të këndi diskutimit, patëm drejtorin e Green Art Center Prishtina Pajtim Kastratin, me të cilin kemi folur për mbrojtjen e mjedisit dhe mënyrën më më të mirë se si taruajmë pra ambientin ku jetojmë. nuk di një studim që të ketë nxjerr çoft edhe një diçka negative, çoft një diçka minimalisë, do të thonë, në lidhje me aktivitetin fizik. Një aktivitetin fizik ka dhe i regullat të veta, sepse shpesh në prak të, të, të sezonit pranverës, kur dalim dhe me kratë shkurtra, të uh, gjithë shkojmë dhe bëjmë një, një po themi një angazhim intensiv në palestër për të pa. për të djegat ato që kemi akumuluar gjatë gjatë gjithë gjat vitit. Pra në këtë lloj forme mund të thë dhe e dëmshme. Sigurisht, ë uh, çdo gjë duhet të jetë e balancuar dhe, dhe kuruar shumë mirë. ë uh, Unë nuk jam për uh, aktivitetin fizik sezonal. Unë jam për një gjithpërfshirje, domethënë vjeçare e njerëzve në aktivitet fizik. Qoftë edhe dy herë në javë. Po e, edhe në qofë si nuk e mundësi që është në palestër, ideja unë të pak të më personalisht për shkak të angazhjimeve nuk kam mundësi që është në palestër. Ama jo gjithë e përdor makinën qytet, mundohem të hecën kam shumë, përdor bicikletën, dhe kjo uh, automatikisht këthet një loj aktiviteti fizikë. A shensorën e përdor për ja? A shensorën e përdor se kam shpinë katë fundit, <laughs> dhe përta. <laughs> dhe gjithë qështja është jash, që njerëzit edhe në qofës nuk kanë mundësi e, të frekuentojmë palestrat apo të merrem një sport specifik, unë do kisha këshiru dhe më thonë, sidomos në mëngjes herët kur është edhe fresk në këto, si e thaat vet pranvera, vera është më thonë vapa bot veten, të bëj një lloj eci dhe më thonë qoftë 2-3 kilometra në ditë sepse normalisht ndihmon organizmin të kaloj në aktivitet të brendshëm për djegje, për ë uh, po themi me, me për mi dhan kushte optimiste metabolizmit për të djegur ato që farti ke marë. Marja e me fmit nga prindrit që në shpi. Sepse vetë prindit në herë i bullizojnë fmit e tyre. Dhe fmija mësohet me këtë gjëtë, me thanë nuk është problem. E ma bon edhe mamja apo babi në shpi, se ma bon edhe shokët nuk është problem. Por, në vetë vete, filon e kryon ndrojtje, fillon e kryon pasiguri, që të cilat reflektuar ma vonë, ti je i bindur që as një gjë e cila akumulohet në mosha të hershme pra, nuk do dalim më vonë. Pra, ky do bëhet agresiv kur të rritet. Në qofë se nuk do bëhet agresiv, do bëhet bullizuz vet. Është e sigurt kjo gjë. Pra ne këto duhen eliminuar në shtëpi, edhe nga trajnerin së vitit dy. Por se nuk është zhjidhje mos përfshirja a, a, në grupë për absolutisht, kundra. Absolutisht. Nuk kemi si, si, si e regullojmë ndryshe vetëm se duke përmes i pjesë marje aktive. Absolutisht. Me thonë, angazhimi në, unë përre në sport e kolektive është shumë i mirë. Për atë shko sa këtu janë këto loj standartes për cilat folë me pak më siper. Ku fmit ruhen nga këto loj bullizimesh, nga fjalori, nga mos nga mos përfshirja, sepse shpesh ka dhe nga këto trajnerë që e shohin që afrimi është i mbi pesh, nuk vrapon dot, nuk e përfshin as në ekip. Çdo ditë po e shohim edhe po jemi dëshmitar për <clears throat> problemet mjedisore që që po shkaktohen sidomos në vendin tonë në Kosovë. Mm -hmm. stina pranë vetes një po edhe stin tjera një se si vende ku shumë qytetarë, shumë njerëz shfrytëzojnë në vende të ndryshme për piknike, do më thonë, në, në pachet të ndryshme. Kosova ka sh, të mira, e, që e janë shumë tërhecëse për vizitor, për turistë vendorë dhe të jashtëm. Mirë po, po shohem që shumë qytetarë këto vende, këto pachet, pra, po i shrydzojnë përveç argetimit, në fund po i lenë edhe ato mbeturina që po i gjenerojnë. Nuk po kanë do kujdes të posaqem apo nuk po e konsentrojnë ndoshta edhe vendin publik si pronë të veten, mirë po thjesht po të përbashkët, për. mirë po thjesht po e shfrytzojnë apo po e konsiderojnë si një pronë që vetëm mund ta shfrytëzosh edhe pastaj është di kushtjeta që duhet të kujdeset, në këtë rast për shembull pushteti lokal apo pushteti qendror. Në mjedis i pran ai jo ofron të gjitha burimet për për me zhvillu jetën dhe normalisht ne do të shfrytëzojmë këto burime që i na ofron mjedisi, mirë po do të shfrytëzojmë në mënyrë racionale dhe do të kujdesemi për to. Ato që na ofron mjedisi ne do të shfrytëzojmë në mënyrë të mirë edhe të kujdesemi për atë dhe të mbrojmë. Dhe çfar çfar mirësish ka Kosova, vend është ka Kosova? Kosova është një vend i vogël, mirë po përveç çka duhet të krenohemi. Përveç se është vend i vogël, ka një biodiversitet shumë të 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 pasur, pra ka një lloj shmëri bimore dhe shtazore shumë të mirë, ka lloje endemike apo ka lloje të veçanta që nuk janë në vende të tjera, ka lloje edhe të shtazëve, pra të botës shtazore që nuk ka vende të tjera, edhe ka vende shumë rekreative që e, mund të mburrem me to. Mhm. Mm për shembull para disa ditë ishim në komunën e Shtërpsës, përkatësisht në, në Brezovicë, është vend shumë i bukur, është sh vend shumë turistik, mirë po problemi është sepse kishte shumë beturina. Ta është në do të skrysor industrial të këni në Kosovë kemi termocentralit që është, në është shërcemi në, në komunën e hanën e të lezit, pas të është fabrika e veron edhe që ta nuk është nuk është, është aktive dhe më pa, thonë në, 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 në komunën e drenasit. Së, mirë po kur të funksionën dhe më thonë bën edhe ndotjën e mjedisit. Ne nuk jemi për më imbyllë, ne jemi, do shtë adhe për me hapë më shumë fabrikat të ndryshme industriale, mirë po jemi që të punojnë në mënyrë, do më thonë, me standarte evropiane, sepse edhe shtetet e zhvilluara kanë fabrika, zhvillimi ekonomi, do më thonë, bëtë me, me antë e industrisë, <coughs> mirë po do të punojnë, do më thonë, janë disa regullet të saktuara. Në Kosovë, shumë pak bëhet, do më thonë, shumë pak i kushtohet rëndësi mjedisit, tashme po e shojmë që nga poshtetit i po i kushtohet më shumë do më thonë, programëve të janë gjithën së gjelëbër të bashkimit e Europian, pra duke përdorë, duke mundur do me përdor energji mm -hmm. alternative qoftë për mes ejres, qoftë për mes hidrocentraleve. Kur të plasim për hidrocentralet, do më thonë, hidrocentralet janë më, më, fabrika, apo si të quajmë, mm -hmm. janë ekologjikin e një farforme pa. për mos në dotjen e hajrit, mm -hmm. e mirë po të në, të kënej në Kosovë ndërtimi i të rëndëcentraleve nuk përbët në njërë dhe me standartet e mira. Po shëqrojni të dashë rëmish me emisionin Kolajji Javor dhe do të vazhdojmë të utje me dy përmbledhjet të tjera. fillimisht vjen ajo nga dita e pramt, ku kemi realizuar emisionin e drejt për drejt për te i qësërimës me hoxhën e krem avdiu, kurse tek emisionin mes zamrës dhe mendjes folëm për natyrshmërinë e pastër dhe ndikimin e natyrshmërisë tek secili njeri. Këtë trajtim e bëm me Hoxhën Recep Bytyçi. Njeri u jo, sa më i madh, sa më me pesh, aq më pak, më aq më të pak ta i ka ankesat. Mm Mund -hmm. të themi edhe kështu, sa më besimtar aq më të kufizuara i ka ankesat për arsye se besimtari e, në zgjedhjen e ti i ankohet vetëm Allahot. Po, parimisht i ankohet vetëm Allahot. Ndërsa, detyrimisht... Por ka nevoj njëri të flasë? Po, detyrimisht, ka mundësi të ankohet edhe dikuj tjetër. Për shembol, a i që ka një smundje, a i që ka një smundje, etika islame e, e kërkon që të mos u ankohet njerëzve përveç në atë që s'bën pa pa tregu. Për shembull, mm -hmm. shkon te mjeku edhe mjeku të pyet çka po ankon. Edhe ti i thua, kam një dhimbje kështu, ndodh kështu, ndodh kështu, kjo është në rregull. Po njeriu për i ti nuk pret ndonjë, as nuk pret me ta çitni terapi, as me ta dhënë një këshill konkrete, atëherë është mm -hmm. mirë që është etike po flasim, që njerëzve të tillë mos më u ankohet çdo punë është mirë ta bëjmë vetë me forcat tona për arsye se se jeta nuk shkon me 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 favore vetëm me favore, favore me favore edhe me improvisime. Padyshim mm -hmm. jeta bëhet shumë e pakëndshme në këtë formë. Kjo është e para. E dyta, e dyta ti bosh shumë i dinjitetshëm atëherë kur startin e ki i mbështetur në forcat tua. Mm -hmm. Edhe ju thu të gjithëve, nëse është nevoja në edhe farefisit, nëse është nevoja në edhe familjes, i thu une, do të provoj me forcat mia, mos më ndihmoni do të aprovoj se s'du të bëjmë barë e askujt. Pa. Nëse e shihni se nuk poja dal, atëherë nuk prishpun të më ndihmoni, mirë po jo njëri ju të kërkoj ndihman e tjetërit të kërkoj duke shërbimin e tjetërit, duke qenë vetë, duke e pas të mundshme me e kry atë pun, hmm. atë pun vetë. Andaj, e, kjo mendoj se është është e randësishme. Nuk mund është ti e, me lypë rahati nëse para prakisht për qatë rahati nuk je lodhë nuk je angazhu, nuk je, nuk je sakrifiku, nuk je investu. Andaj, e, dënjaja, jeta e kësaj bote, është jetë e lodhjeve, e sakrificave, ma dje, edhe atëherë kur bojmë po shem, ose kur dojmë me bo po shem, e dojmë me bo pak se të u lodhë dhe bojmë. Për shemë dhe pysim njën i tjetërin, a e konë dikun po shem? Po, vëlla, isha në bjesh, ose isha në bregdet, ose isha në firan venin, mirë, dirisa keshku atje dhe dirisa e ja edhe para prakisht që e ki përgadit, edhe që e ke përgadit bugjetin e kështu me radhë, asë është lovja, po ma, ma dje nga njerë shumë ma e lodhshme shumë e se se koha kur ke punu. Mm. Mirë po, i thejmë i poshem, e tash para me ndonë, do për arsye se që shtu e me lodhje. po e që e kuptonë do njënë si duhet, e pas taj komoditetin edhe poshimin do ta abojmë ma vonë. Një rju është një qenje që në brëndësin e ti, pa pasur dalim, këtu përfshijet besimtari, jo besimtari, ateisti, agnosti, agnostiku, që të gjithë njerëzit janë të instaluar, janë të programuar në këtë formë që a ka natyrshmerit të pastër, që nëse për këthem gjuën standarte, gjuës bashkohore të teknologjisë, i ben që njeriu është i pa isur me këtë alarmë, që në momentin kur atë do të e, e trondit, ose në momentin kur bjenë ndesh me atë natërshmëri, ndezet e alarm. Edhe ja tërheqë vërrejt të e njëriut, besoj apo nuk besoj. Pra, kur natërshmëria është e pastër? Kur është e pastër, për arsye se kemi natërshmëri që përto është rëziku edhe për individin, edhe për qoqëriun. Qoqëriun, qoqëriun, në momentin kur individi e përishë, apo e devion natyrshmërin që Zoti i Madhëshëm e ka krijuar me këtë natyrshmëri të pastër, atëherë do çdo gjë, çdo çdo gjë, gjë që, që është i rrituse dhe është e ndaluar për të do të bëhet e njëjtë. Njeri u lin me natyrshmëri të pastër. Mm -hmm. Pra, njeriu është çënje me natyrshmëri të pastër që i bën se ka lindur me këtë, është instaluar do të nuk e ke instaluar ti dhe unë, por ke lind me këtë, qësh e ka potencuar i dërguri Allah para 14 shekujve, mm -hmm. kullu me vludin, do të gjitho thëmi lind me natyrshmeri të pasër. Mm -hmm. E që shkenca bas bashkohore, e forcon do të se njeriu lind me këtë natyrshmeri. Shpo nuk ka nevoj do të për të mësuar, pa i lind me këtë instikt të fëqeshëm. Ajo e dyta, rezikohat kur? Rezikohat kur njeriu do të nuk është i dhe Mirë po, për ta rrezikuar dhe për ta qitur në pikpyetje natyrshmërinë e njerëzit, ai i nevojitet një kohë e gjatë për ta devijuar atë. Për ndryshe, njeriu do të ka mundësi që 80 vjet të, të vitë jeton. Dhe, dhe është njëri që është me të gjitha të këshia, të projeton do të një njëri i rebeluar, i ullët, i pavlera, mm -hmm. dhe, dhe ajë vazhdimesh do të alarmi ti do të i dheze, dhe kjo është në mirësin e ti habbaba ilaykumul iman e ka bër të dashur besimin dhe jo vetëm kaç o zayyanahu fi qulubikum dhe e ka zbukuruar atë kriju si dhe tokës, për të ka instaluar dhe këtë formë, që e ka instaluar dhe ka zbukuruar dhe besimin, njenjën e besimit, për të njëhor kriusin, për të njëhor dhe kryus në shtatë qeve dhe tokës, dhe për të një orëve dhe vetën, e ka zbukuruar në zemrët e juaja. Wa karruha i lej kumul kufra, wal fusuqa, wal ajsian, dhe e ka bërë për të urejtor, aje që është mohim, aje që është mozbesim. Wal fusuqa, që është fjallë, dhëtë për mëkatet e shumëta. Pra, në nënkupton që në esenc njëri u e do besimin dhe uren mozbesimin? Kë të arriutat më të fundit shkënësore. Shumë roll të rëndësishëm dhe konstruktiv ka besimtari në shëqëri. Ishte pikrisht kjo tema që është jëlloj këtë javë hoqë Zeki Čerkezi në emisionin Personaliteti i Muslimanit. Ndërsa i Lira Demi dhe hoqë Ferit Piku solon një tjetër trajtim në kuadrë të seriz dhe saret e besimit. Ndërsa i thot i dërguari sallallahu alaihi wa alaihi wa sallam, nuk e ka shiju ambëlsin e besimit, e imanit, një person, një individ, deri sa mos jetë Allahu dhe i dërguari i ti ma të doshu se gjithë shka tjetër. E dyta, deri sa e donë vlaun besimtar për hirtë Allahut, edhe e treta, e uren këthimin ose kalimin e ti në kufër, ashtu qysh e uren, ashtu qysh nuk e don hudin e ti në zjar. A don njeriu me u hud në zjar? Nuk don a, absolutisht, ashtu nuk duhet me desht edhe duhet me u friksu edhe duhet me u largu prej jo besimit. Pra një prej këtyre tri elementeve, pa të cilat nuk ka ambëlsi të imanit, është edhe që e me deshtë vlonë besimtar. Mi afton vetëm të jemi të sinqert dhe të, të dojmë një një tjetën për hirtë të Allahot, pa asë një interes, si që po në amson Muhammedi a.s. Një njeri ka dojnë në rrugë të gjatë, po ullëton, edhe Allah po e dërgon një melashe në form të njeriut, edhe po i dërgë në rrugë atina. O ti njeri, o ti robja Allahot, ku e njështë kështu, Do jam nis në filan vendin, në filon vend banim për me vizitu në një vëlla të timin. Vëlla po vëlla prej feje. E a ki punë me atë diçka? Jo, a ki me bon doni tregti pazarllëk? Jo. A ki diçka ndoni e, pasuri tek ai, për cilin po shkon me marr ose me kujdes për atë? Jo, pashallon vetëm për hir të Allahut e dua ato dhe po shkoj me vizitu. Unë ne Rasulullah i lejk, unë jam i dërguar Allah te ty. Që me ta bëm me dije, në Allah e se Allah ty po të don. Për shkak se ti po e don për hir të ti, për hir të Allahut, po e don atë person. Që dashuri duhet me kuptu, se për hir të Allahut e dojmë, i zindemi afër. Për hir të Allahut e dojmë edhe kur e shohim se po gabon, por me argumente atër edhe e këshillojmë, edhe në këtë në këto momenti, i gjindë me ofër. Jo me thonë tash, a nuk e kritikoj, nuk është jo kritik, e, kështu klasike me thonë. Besimtari kritikën e ka mjetë, nuk e ka qëllim. Runa Zotë me qenë pre atyrve, të cilët e kritikojmë dikend, duke u knaqë atë kritikë, pra kritikë, kritika në botë qëllim. Ndërso besimtari kritikën e ka mjetë, Qëllimi çka është? Qëllimi është përmirësimi. Përmes kritikës të but njerëzore me edukat, me moral, me akhlak e kritikojmë, jo para njerëzve, në vetëmi. Shpresa është elementi do më zdojshëm për jetën e gjdo dojë kriesë, gjdo dojë njeri u më e tokës, por natyrshëm që besimi është burim kryesorë, sepse dhe shpresa ka nevojt të shqehet, Edhe ajo nuk ka nevojë të kompensojë, tamam si puna ti në të vajt. Çfarë bën besimi? Besimi është ky motori apo ky gjenerator që gjithmonë ofron shpresë, shpres, i jep shpresë dhe ngre njeriu në momente vështirësie, e ngre njeriu në momente kur ai vërtet i duket se jeta nuk përballohet. këtë bën të mundur besimi në përgjithësi, besimi në Zot, besimi në botën tjetër, besimi te ke mira, besimi te ke ndeshmë, te ke ardhmë, gjitha ato bashkë, kur mlidhen, i japin njeriu një një motiv shumë të madh për t'i përballuar të gjitha vështirësitë. Në rastin e profetit Muhammed alayhis salam, kur ishte rrethuar me dinja në betejën e Hendekut, kur ata i than tashmë edhe edhe gurët nuk e thyem dot, është një gurë që i cili nuk na lën të vazhdojmë uh, gërmimin e, e, e kanalit, ai zbriti vet. E bori aspektin material, pragmatist, mori vet, po themi ato çekiçin, goditi bismillah Allahu Akbar në ato shkëndija që dolën, ai pa shpresë do ta shpresë atyre ti tha do çlirohet Yemeni, do çlirohet Kisra, do çlirohet Bizanti. Çfarë janë këto? Ai pa përtej asaj që duket, pa në këtë shpresë e cila është dimensioni i gajbit i fshet, Dhe sa më i madh besimi që ka njeriu tek Zoti i gjithësisë, aq më shumë është dhe shpresa. Sa më i dobët është ky besim, aq më shpejt konsumohet dhe ngelet në aspektin material shpresa. Në të gjitha historitë e profetëve që kanë lidhje me shpresën, është pikërisht ky element, është ky dimension, dimensioni i cili thotë që nëse ti shpreson vetëm tek ajo që ke në dorë, që ai sheh me sy, që ke planet tuaja, je shumë pas e shumë pak shpresë. Por nëse ti i bën të gjitha këto, por beson tek ai që është mbi planet, mbi materien, mbi ato që duket, atëherë shpresa jote s'pas ka fund. Në përditshmërinë tonë ai niveli i shpresës i vajt natyrisëm që na bie, sepse ka shumë shkaqe, ka shumë probleme, ka shumë shoqëria që ndikon me një anën, smundjet, ekonomia, e ardhme, pikpytë e mëdha, që do bëhet me ne. Këto gjithë, po të shikoj, gjitha uli nivelin e shpresës. Shtojnë demoralizimin, një fërë. Demoralizimin. demoralizimin. Tani, përpytja është si do të karikojmë në këto, këto shpresën tonë, si do të mushim në këto enën e shpresës tonë, se na duhet për të vazhduar jetën, se për ndryshë e posë egziston të shpresa nuk vazhdojt, nuk vazhdojnë jetëa. Besimi është burimi e është zakonshëm, edhe e që përmendë dhikri, përmendja e zotit, ajo i shumë shpresë të kënjeri jo, sepse ajo dua 5 minuta, një dua që është realisht me sthe dhe Zoti i sinqert, ajo tep shumë shpresë. Po të shikosh njeriu mas ibadetit, mas duas, edhe sikur të ketë qartë në atë në atë dua, edhe sikur të ketë kërkuar falje për gabimet e tij, mbamje të jashtë, të thonë është shpenduar shumë dhe pendimi zakonisht të duket sikur të japim pesimizëm, por ajo është shumë optimist. Të dashur miqë të emisionit Kolaj Javor, kështu ne kemi arritur në fund të këti takimi. Falim shumë që në doqë, të mirë mbetë no, no, no.